رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله والليل والنجوى ونور الله والتقوى أنا والليل والنجوى ونور الله والتقوى يبيت الذكر يطعمني ويسقيني فما أروى أيشبع من عجائبه أيروى من غرائبه أيشبع من عجائبه أيروى من غرائبه فقل للمؤمنين به لقد نلتم به شأوى فقل للمؤمنين به لقد نلتم به شأوى بني قومي وخلاني وجلاسي وجيراني دعوتكم لقرآني ففيه اليمن والسلوى والليل والنجوى ونور الله والتقوى أنا والليل والنجوى ونور الله والتقوى يبيت الذكر يطعمني ويسقيني فما أروى وسيروا يا أحبائي بنور منه وضائي وسيروا يا أحبائي بنور منه وضائي فيبصر فيكم الرائي ضياء الأمة الأقوى فيبصر فيكم الرائي ضياء الأمة الأقوى فلا تك عنه مشغولا ورتل منه ترتيلا فقد أوحاه تنزيلا كلاما معجزا حلوا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Lastan darsham, sot bi idhnillahi ta'ala, do të flasim rreth një teme si të zgjedhna problemet tona në shtëpijat tona. Lastan darsham, kur të flasna për këtë çështje, normal do të thotë ki një problem, ansh që ansh problem në familje edhe në shoqëri. Nëse njeriu nuk është rahat dhe ka probleme në familjen e vet, ai nuk ka mundësi të jetë i qetë dhe i rehatshëm jashtë shtëpisë së vet. Nëse njeriu ka probleme në familjen e vet, nuk ka mundësi të bëhet shtëpia e vet e mirë. Për këtë, sot në këto ditët e sodit e shef vëllezër të ndershëm se shumica e njerëzve po kanë dëshirë që kohën e tyre ta qenë në për kafe dhe kafiqe. Ma shumë i bëhet rahat në një çajtore me ullë 5-6 orë, se sa të ullët në shpjën e vetë. Sot, musafiri kër i vjen derin del e qëtë në çajtore apo në kafe, me jadhon një makjata apo një kafe tjetër, se sa të ullët si për para në mesin e dhamës e vetë,
shtëpijës e vet mi afru musafirit çaj dhe kafe dhe ëmbëlsi e kështu me radhë. Kjo t'jena të e pa që në kone fundit, thuaj se kjo tradit ka vdek. Thuaj se kjo tradit është e humbë, për shkak, shkaki anë se problemet në shëqëri, problemet në familje, e banë njeriun që mës të jeti i qetë në shtëpijen e vetë. Për nga na erdi kjo dopsi, për nga na erdi kjo smuja, kjo ka ardhë dhëllës të ndërshëm prej të hujve, nuk ka ardhë prej muslimanve, për shkak se kur tjetë familja e lidhët, kur tjetë familja të në mesin e tyre të kenë mirë kuptim, ajo familja është e lidhë dhe fuqishme dhe hajrit. Kur do të ketë mohabet buri me grunë, kur do të ketë mohabet djali me babën, kur do të ketë mohabet çika me nonën, kur të ketë mohabet reja me vjerrën, kur të ketë mohabet familja në mesin e tyre, ajo familja është e qetë dhe e fuqishme. Në atë familje mund me prodhu burra dhe gra ashtu si është i kënaqsh Allahu xhalla shanu wa xhalla jalalu. Prej kur e shpartalun këtë fuqi, prej kur e shpartalun këtë mirësi, vllazë të ndershëm, kur hien televizorat në shtëpijat tona, kur hien radiat në shtëpijat tona, kur hien satelitat në shtëpijat tona, kur hien interneti në shtëpijat tona, atëherë e pam që familja zutëmare ka një tjetër. Zu baba me djalin mos me fol, zu buri me grun më uprish, zu qika nonën mës me ngu, përse kjo vlas të ndërshëm? Shko ku anë se ato filmat që i shifna në televizor, ato i ngjizon Hollywood, ato shpenzojnë dhe hargjojnë, edhe trit dhe treja tona, kur t'i shon atë jetën ato filma, mendojnë se jeta është vesh të qesh buri gruja, të pi kafe të do në restorant, e të do në bregdet, qështu e mendojnë? E jeta nuk ka mundësi të jetë gjithmonë me busqeshje, edhe gjithmonë me knaci, pa tjetër të ketë disa vështërsi, pa tjetër të ketë disa probleme, edhe ato ju duke i po filmat dhe serialet, ka njës të androjnë kahjen, mendonë se për një me është të jeta qashto, dhe ka njës problemet dhe nuk janë shtëpia të rahata dhe të qeta. A thuvallë, lasë të ndërshëm, kjo është gjonë normale që ka mundësi me pas problem në familje. Kjo sen që mundët, mundët kete buri me grunë, mundët kete baba me djali, të janë sende që nuk guxon të hiqë asë një shpi. Pa tjetër këto probleme të ndodhin. Pse thojna pa tjetër, Allah së të ndërshëm? Edhe është normal që me gabu djali, me gabu vajza, me gabu baba, me gabu nona, është gjonë normale. Se jena njerëzi që gabojmë. Pse thomë që është normal të ndodhin probleme në familje tona, është vëllazër të ndërshëm se shpit e pejgamberëve të Allahut nuk kanë kalu pa probleme. Shpit e pejgamberëve të Allahut nuk kanë kalu pa probleme. Ndale shikoje Nuhin alayhi salatu wa salam, ka pas problem me djalin e vetë, pejgamberi Allahut. Me djalin e vetë, se djali vetë shka, ki musliman, pejgamberi Allahut. E mirë, kjo nuk është problem? Kjo është problem, se jo musliman djali. Ndale dhe këthe shikoj Lutin alayhi salatu wa salam. Luti alayhi salatu wa salam ka pas problem me gruën e vetë. Ka pas problem me gruën e vetë. Dhe Allah Gjelshane ka shkatru bashkë me zlumë qarë. Thonë, për këtë kur të marrës të shikojsh, pasi që shpijat e pejgamberëve të Allahut ka pas probleme. Ndale shikoj Ademin alayhi salatu wa salam. Babën e njerëzimit ka pas problem me dy djemtë e vetë. Djali e ka vra vllajin e vetë. Djali e ka vra djalin tjetër. To janë probleme vllazë të ndershëm. Kthena pak ma vonë të shikojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe të shpia pejgamberit alaihi salatu wasallam ka ndodhë disa probleme të vogla, por janë zgjedhë. Qërë problemi ka ndodhë në shpinë e pejgamberit alaihi salatu wasallam? Ka pas një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam musafir. Ortakja, njona prej ortakeve të veta, i bje ushqim me një enë, apo me një sahan thuj, ortakës tjetër, se të ndoshta ushqimi nuk i delë.
Ndoshta ushqimi nuk i del. E kjo që ti ndihmon ortakës, ja bje ushqimin me sahan, të Aisha radhiyallahu anha, dhe kur ja bje ushqimin, ajo e lëshon pjatën dhe ja than. Dhe me, pse më ke për ushqim? Thëm ja than. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e sheket problem. E shet që e thej pjatën bashkë me ushqimin, rëntot. U qu pejgamberi alaihi salatu wasallam, u afru afër, dhe u këthi ka shokët e vetë dhe ju tha, gharët unë nukum, i erth i natë në nëstuj, prej ortakës ja për ushqimin, i erth i natë, shiko se preciza, i erth i natë në nëstuj, dhe me kajo e boni, këta më prapë është nëna juj, nëna e besimtarve, këndodhi, a më nëshë prapë nëna juj, më thoni që e pëse thej sa onin zbojnë, ka rujna zotë prej asaj, rujna zotë prej asaj, por prapë është nëna juj, ndodhi kjo, afrot për nga meri alej salatu a salam, qka i boni? Janë gjithi për floke me ashkull kryen? Ne jam i një për floke, hëp kryen me ashkull, me i kalzu për një, apo? E morë nëj bish sakice me imshu? Ja, ja, ja morë në përgoj nonën dhe babon, motrën e halën? Ja, për nga meri alej salatu sa mlodhi ushqimin, dhe i tha jo Aisha, shko mere një sahan tjetër dhe e pja këse ortakës tënde. Shko mere një sahan tjetër dhe e pja ortakës, këtheja që e thejave, mbaja ti që e thejave. E zgjidhi problemin për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Apo e shif një vlasë të ndërshëm, sa kolaj e ka zgjidhë për nga meri aleyhi salatu wasallam. Sa kolaj e ka zgjedh pejgamberi alayhi salatu wasalam. Do të thotë këto problemet ndodhin, por çish ti zgjedhna në problemet. Tham, që ne nuk jina se çka problemet, çe si cilë pre... një fjalë popullore që e thonë, si cila bjeshk e ka rëndësinë e vet. Si cili prej nesh e din problemin e vet. Askush prej nesh nuk del në meydan dhe të vikase dhe të o burra kam çkat problem familjen time. Por a thu vallë, çish e zgjedhna? Këtu është problemi. Ti dhe më krija, shkon merë, hapa, për zemrën. Po ti krija të dhimë, së të dhimë zemra. Do të shkojsh të marsh hapa për zemrën. Këtu është problemi se qëfar hap i jep dhe qishë e zjedh ti problemi. Problemet të vlas të ndërshëm. Pa marë parasi shfar do problemi tjete. Në shtëpia tona, në shoqërin ton zgjedhen me Kur'an dhe me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ajo shtëpi që e ka Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dije se ajo shtëpi shumë më pak probleme do të kete edhe më kollaj do të zgjedhe se ajo shtëpi që nuk ka Kur'an dhe sunet. Ajo shtëpi dhe normal dhe t'i kete problemet ma të mdoja. Para me ndohë vlojëve jam, se në librin Allah Dhulgjelal, Allah Dhulgjelal në ka mësu njeve dhe në ka tregu se si t'jetojmë mrejnda në shpi, që mësme pas probleme. Allah në Kuran e ka cek kur fëmijët kanë drejt të hinë të baba dhe nona. Allah Dhulgjelal e ka ndalu me hije para namazit sabajt të baba dhe të nona. E ka ndalu në kohën e drejkës kur pushojnë. Edha ka ndalu pas kohës të jatsizë do në kur bere me flet. Pse e këto? Se janë këto tre kohë që njeri pushan. Këto janë tre kohë. Para sabajt ka mundësi, nuk është i vesht ashtu që duhet me kom para fëmive. E ti duhet të trokitish derën për me lajmru që jam të dera. Në kohën e drekës ka mundësi ullët dhe pushan, që ti duhet të lajmrojsh që ja afër. Pas jatsia po është të kohë e gjumit ashtë, që do thot njeriu. Këto tre periudhë në kam su Allah Dhulgjelal. Sa praktikohet në shtëpia tona? Telefoni e fkat. Mu lesen telefon dikush i thënë kom në përshkall të nga nete në glom drejt ndot. Ka dalë marë, trokit e derën her. Trokit e derën. Shikoj, a është ndjendja aj që ti të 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 bujron hinë mrejnda? A është ndjendja, a është i vesht, a të indru të jeshat? A pse? Për këtë Allah Gjeleshan në kam su. Nëse mirëna dhe shikojmë Kur'anin Allah dhe sunetin e pejgamberit alayhis salam, do ta shihna se nuk ka problem, që vetëm se me Kur'an zgjedhet dhe vetëm se ka shenjë në Kur'an dhe sunet zgjedhja. Allah thot në Kur'an, thot el-yawma akmaltu lakum dinakum. Sot unë ja kam përsas, ja kam plotsu dinin e Allahu Xhaleshan. U kri. Çdo sen, çdo problem i kthejna librit të Allahu Xhaleshanu Huwa Jalla Jalalu.
Nëse ne nuk thejna librit Kur'anit Allah, atër problemet në shtohen dhe e kina problem me izgjedh dhe vështir e kina. Të parë tonë Allah së të ndërshëm, disa prej selefve thonë, nëse unë i bëjmë katë Allahot, nëse unë e hidhroj Allah dhul gjelal, e vërrej thot moralin të kafsha ime. Moralin, qështë do thote? Nëse bëjmë katë Allahot natën, e vërrej moralin të kafsha ime. Do të sjelljen e kafshës time. Dikush ka një kali të shpia, dikush ka një magar, dikush ka një mushk, ha? Po foli për katunart, për në to i kanë hektash, sot dikush ka Mercedes, dikush ka Zastav, dikush ka Fiqe, dikush ka, dhe thamë kështonja. E thot, kur qënë në sabat, kur ta marë kafshën time, e diktoj që s'po më ngonë, po këcen, s'oshtë mirë. Atëre kuptoj që i kam idhrua Allah në gjëleshanu, në gjëleshanu. E kur ta shofë që edhe ti si e mirë dhe feja këtët vinë e problemet, dije se dikun si e mirë. Ka diçka, ktheju Allahut dhe pejgamberit alayhi salatu wasalam. Nëse i kthesh Allahut dhe pejgamberit alayhi salatu wasalam, punon me din të Allahut, me fjalët e Allahut, me Kur'an, me sunet, dije se problemi zgjedhet shumë kollaj. Tregon një njeri, thot, duke hi mohabet me gruan time, i ngritëm zanat. Aja ngritë i zonin e vetë, tona ki duhet të ngrenë zonin dy herë së është burë, aja tona 5 herë së është gru i do drejta të na jo, edhe kanë mritë në problem. Edhe i prej hidrimit ka dalë prej shpijes dhe ka shku drejtë gjami. Ko njeri dinit, që ka pas kur anë dhe sunat, problemet është ndodhin. Thotë kur kam shku në gjami, jam ullë, thë po sponze vend i vend. Të ne thëmë sponze vend i vend, diska kur si rahatë. Tha nejta do pak smujta me nejt edhe u qova të këthena të shpia. U qova më u këthi të shpia. Kur pëmritet të shpia dhe për esho gruën para derës ka dalë për pret. E në po keshët. Adha më tha një fjalë. U bëstjeshke dhe tha, a e di pse u këthejeve? Sa to i dhnu në përlajtë, na, i ngritën zonë. E thot, a e di pse u këthejeve? Thot, jo se di. Thot, prej atë moment, kur ke dalë prej shpije, tha e nita vetën që i gabova me ti, do të ngruje e thot burrit, e nita vetën që i gabova me ti, e i kalova kufin, thot ti si ke dalë prej shpije, kam fillu me bëj istighfar Allah dhul gjelal, do me stakfrullahu të ubilej, stakfrullahu të ubilej, stakfrullahu të ubilej, thot kam edhe kam dit që i kemi u këthi, se kam ngërku falje të Allah dhul gjelal, për gabimin që e kam bo me ti, dhe Allah ja ka falë, dhe Allah ka qënë zemrën ati që të këthejnë shpjën e vetë. Me boj stikfarë, stakfrullah, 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 nuk është dërvisha njëri. Nuk është punë e sofive kjo. Kjo është sunneti për nga merit, alej salatu wa salam. Me thonë nëjë kushtë që bënë një stikfarë, ha? Më mendojë më stuji që si jam dërvishune, si jam sofist. Kjo është prej sunnetit për nga merit, alej salatu wa salam, istikfari. Istighfari me kërku falje të Allah dhul gjelal, ato që i bërtasën, e që i salakohën, e që i upin vetën, e që i shimin dritat, ato e ndërvish, ato s'na duhon. A me thonë, estaghfirullah, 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 du thonë, kja është që i kërku dhe është prej sunet për nga mërë të alej salatu wa salam. Thot e kam ditë se unë gabohë me ti dhe kam boj istighfar të Allah gjelëshanu hua gjelëgjelalu, dhe Allah e kam ditë që Allah dhul gjelal kam e të këthi ti në shpi dhe për nime është këthi në shpi. A peshe kush punan me Kur'an dhe sunet sa kollajnë e zgjedh ka problemi? Me istighfar. Te ne, kur s'ka Kur'an dhe sunet, kur përlohon, kjo shkon i kalzonë në zvet, të në nona i kalzonë babës vet, pas ta e morën vesht vlaznit, e pas ta i apodolla me redhondrin. E pas e të redhondrin, apo ja qojnë atë qikën të shpia. Pas... Nuk ka knacima, nuk ka mundësia e shpi tjetë e qetë. Kur të gritën zonat, të shohën njëni tjetëri, të afëndojnë njëni tjetërin, është pak problem. Po zgjedhje me Kur'an dhe me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wa salam, kështu o vëllezër të ndershëm, ato e zgjedhin. Nëse dojna neje, të jena të qetë shpia tona dhe të zgjedhjen vetëm Kur'an dhe sunet. Se thash që është kollaj dhe është normal që me gabue gratë tona, bitë tonë, bia tona, e kështu parë, fajnë tja qëtë në vetës tonë. Sahabat, shokët e pejgamberit alayhi salatu wa salam, kur kanë gabu në luftën e Uhudit, se na i kush kur të bëhë problemi dhe kush na e boni bebe këtë,
a shejtonin e boni. Po ja shejtoni, ja ti e ke bo vet. Nuk janë këtë punë për shejtonit. Do punët janë për insanit. Këtë punët nuk vinë për shejtonit. Ka dysa vende në Kur'an, Allahu Gjellëshan në tregon që janë këtë punë për shejtonit. Janë në vetë për insanit. Djali Ademit alayhi salatu wa salam, të ne që është njën Habili dhe Kabili, a ka vra, a thot ai që në kashti shejtoni të vra zlovin tem? Jo, thot nefsi jem në kashti me vra. Ku shkona shejtoni, a nefsi? Mostu shejtoni, po thuj nefsi jem s'po ma mba, lukthi jem s'po qëndron. Subhanallah, për këtë janë disa vepra që vinë vetë prej teje, e Allah gjellëshon sahabu thonë, prej ka na erdhë kjo. Dhe dhëmë kur hupën në hut, u vrajtën në shehidat, u vrajtën sahabët, u gjakos për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ju qakria për nga merit Allahot, ju thinë dhëmë për nga merit sallallahu aleyhi sallam, pas ta i thënë, prej ka nërë, prej ka nërë kjo, Allah dhul gjelal ka zbrit ajet në Kur'an dhe thotë, kul huë min indi anfusikum, thuaj, kjo është prej vetës tuj. Pse prej vetës tuj? Se nuk nejtët në atë kodrën kër ju tha për nga meri aleyhi sallatu aleyhi, el shuët para vakti. Para kohë e ke shlu, a përshë prej vetës tënde. Në jetë tjetër, thotë Allah dhul gjelal, wa ma asabekum min musibetin, fe bima kesebet e i dikum, wa ja'fu an kethir. E qka juve t'ju bere, qartë patkeci që t'ju bere juve, ashtë ajo që ka ardhë prej dorve tuja, dur të juve që je kanë ba, dhe Allah gjelëshanu e gjellë gjelalu, ashtë që falë për shumë sejnë. Shumë është Allah që falë. Se me namorë Allah dhul gjelal për shdo gjuna që je bojna, për çdo mëkat që e bën, se me çulla pak është haram, me dëgjau muzikë pak është haram, me folni fjalë të keqe është haram, me i bën ai sherr dikujt me dorë është haram, me i bën me kom ndaj kujt me sherr është haram, me pak gjunohet vogla po flasi, me kom për gjunohet e vogla Allah do të na shkatërroj ke, por Allah u fal shumë, Allah u fal shumë. Për këtë Allah është të ndershëm, kjo është shkaku i parë që të zgjedhët problemi në familjen tonë, është Kur'ani dhe Suneti. Nëse punojna me këto, atëherë dije se dhe të ketë kjo shtëpi e qetë dhe kështu e zgjedhë problemin e vetë. A problemet janë prej nesh, kur të vjen problemet, dije se prej nesh ka një defekt në shtëpien tonë. Dy, me zgjedhë problemin në familje, është duhet të shikojsh pasurin prej kamerë. Pasuria halal është shkak që ti e zgjedh problemin kollaj dhe problemet largohen prej shtëpisë. Nëse nuk e shikon pasurinë prej ka e merë, që atë pasuria të shtëpi prej çfarë pore e ke ndreç, ato gjedhe, ato kulltuke prej ka i ke marë, atë kërë prej ka e blejte, atë ushqim që është i mbar ku e more, nëse nuk e sheket se kje prej halalit, normal nuk ka mundësi të zgjedhësh, gjdoherë du të kjesh problem dhe të lashe. Tregon një hoq dhe thot, Nasir Omer, thot dikush tregon për një plak, than është një plak, buri mirë, thot i ka a njeri 13 djem krejt i ka të mirë. 13 djem, a? Shumë, me kishtë a me një plus dollën 3. 13 djemë të të krejtë mirë, asë njoni nuk është i shtremë. Të ne thonë, pa qari një dale. Kështu, ha? Dhe më prejket një pa dal një, i keqë nuk ka, ashtu bindja të poplë janë, shta? Që pa qari njoni dole, i keqë, dole një ditë mirë, a njoni se përderë s'ka dërti. Ja, pëse dole na i tretë i keqë? Ne i du në krejtë mirë me konë. E ki burë vlasë të ndërshëm, është koni që ditë shëm. 13 djemë këtë devoqëm, këtë hajrit, këtë namazit, pa probleme. A dhe intereson njërë zonë, kipi kamor, pa qare dole në një i keq. Thot të ki këti mirë. Njoni, thot dhali ke fadullahi u ti me një shërë. Thot kjo është dhuntia Allahut, ka donë Allahu e bekon, kuj donë Allahu i jep. Allahu ka dosh të ndëroj, thot. Po, po, Allahu i ndëron njërëzit, Allahu i jep, kuj donë, veç pa i marë se bejpet step. Pa i marë se bejpet step. Ha? Njoni, ju kam cu mu shajtë shumë, apo? Shahat, të të ebe sa në lanë që qëketë, si ju mu kam cu që pizgoja për shahat. A i merë se bejpet, i që si merë. Pas i shahat, së të të stakë furla, që ishë more kësho? Ose i dhëtë me shokë këshi ku qona, më këshirëm ti pakët, e? Që ta di që ka bua vone, kërka falje. A i si merë i se bejpet, a ku danë? Edhe pas taj dhëtë, unë e valla, po du me lanë, së danë me lanë, si merë se bejpet i me lanë. Thot kë njeri, pas ta janë interesu të kë njeri dhe me e gjithë kë njeri qka ka punu dhe si ka punu, prej ka ki kështu mu ba. Thot, kanë shku dhe kanë vetat plakin,
Ai plak janë interesu dhe e kanë gjetë këtë plakin që ka punu me kamion. Kanë bajt zal, dhe, e kështu më rral. Por, thot ki plak, kure kanë bushat kamionin me dhej apo me zal, ka shkuet në përqoshet e kamionit i kam shumë me dorë, a ka shafu dhejavi dhe zalit e poshtë. E ka këshirë au kam borë rafsh. Të ne atash, për shembull, prishet një shtëpi, gropot një temel i shtëpis, apo një podrum, dhe dalën 10 kamiona, po dalën 15. Pse e se tapë ma të lukën e modhen majdis, e qëtë e në njën majdis, me zbo 2.000 reqoshet këtë mbrazat, nuk im shonë nërë djavët majtë të mbushje krejtë rafsh. Ashtë dhe vërteta ja? E pas taj të të spejt, di be ka po mdalën, e di shamir për së të kujtohet. E ki plakë, thot, unë e rafshosham dhe im shosham, që mës të hinë ndër hak ati njeriu që me e parën. Ati njeriu që me e parën. Aje ka marë halal, pse edhe unë mës ta marë halal? Aje është lodhë për atë pare, pse mës lodhë në edhe unë? Thot, këtë e ka marë prej prindve tonë, thot, kure qiqim sadaka fitrin, kure qiqim sadaka fitrin, thot, ato për pare e kanë qitë me gru, me elpe, me kështu me radhë, thot, të imbushim me një sahan, thot edhe babën temi shishën, thot, e rafshoshin mirë, pas ta ja vishin një sand sa prende, që kur ta qojna sadaka fitrin, mos bere në i kokë gruni, po, shtë ose elbit ose diçka tjetër. Thot edhe une kam dash me marë pasurin halal, parën qka ma jep, ma jape halal, mos të boje kërkush dua, pas të qa kri punën kundër meje. Thot e kështu të tër jetën kje ka punu, pas taj djemë t'janë rritë, thot këti kanë i në shkolla, janë bo profesore, devotshme, roga e pasuri, ja ka shtu Allah dhul gjelal pasurin, shumë. Pas taj i kanë thonë, o babë, lene atë shpijen atje ku jetë u jetu, aje shpije vetër e në mo këtë punë, balë, ne ina, ne trujna. Usas, ti balë këtë punu. Thot jo me babën, se që kjo punë ka ra dhe ju jeni botë hajrit. Se bepja që kjo punë, që e kam punu halal, e kam punu me djerës, edhe ju keni dalë halalit. Edhe se kalon, aj, teri sa është, teri sa është plakë që s'ka mujtë o lasë të ndërshëm. A peshe se kafshata e bukës halal, hangrja halal, është që të banë ti të qetë në shtëpinë e tënde dhe kollaj me uzgjedh problemet, kollaj me uzgjedh problemet. Para me ndo sot me i thonë dykujt, në një plakit, më smekon të këtë dukut me Kur'an dhe Sunet e këshin marrë zhak. Trap të shpia, e të tibuna, jam shilin dheran, se e ti në kurit e njeve, këtë doktora, këtë profesora, ti me punu me kamion. Ha? Për edukata është që të banë vlovi jam, të bën vllavi jam që të jesh jetë të lumtur dhe ta zgjedhësh problemin shumë kollaj. Abu Bakr radiallahu anhu një ditë i ka prua shërbëtori vet do pare, i ka prua me hangër. Pasi ka hangër ka thënë ja Abu Bakr, çdo herë më ke vet, prej ka e kam prua këtë pasuri, sot son vete hiç. Sot son vete prej ka e pruna. Sot prej ka e pruna thot, para islamit jam bosi si fallxhar me çit fall dikuj. Po si sho fallxhar po, me nxer në dinar, me rrain. Me mbashtru në i kanë, edhe do pare mi ka pas bërç, e takova jamora, edhe i bleta ti pruna. Pas ta ishti gishtet e Bubekri radiallahu e vjell, kretë të risa zorët fa nuk i shkulli, të vjell, të vjell. Dikush thot, kërë sot më një dorë, fa vëllë se di valla oqë, nduket këtë haram e kishin për i grajta. E di kështu, valla i kështu më thot, ta kërë më një dorë, këne një fëtarë, ta, pas i hongra mirë, ta, unë busha mirë, tha këto janë parët e sportskës, parët e kamatës. Subhanallah, e çuditshme, pas ta i qudit në prejnë ka dalin në to problemet. Tre, për mu zgjedh problemi në familje, ashtë vlasë të ndërshëm, para kësoj duhet me zgjedh burin dhe grun, që të jenë të një rangu që mes me pas probleme. Sot në shumë ligjëratët dëgjojna, shumë libra ledzojmë dhe shikojmë që duhet me zgjedh qikën. Këtë thonë du të me zgjedhë qikën, apo? Oshtë të qudiqme se rallën dajnë dikun të thonë, duke thonë që du të zgjedhishe dhe gjallin. Sa i me ka ka me qujet? Nëse nuk zgjedhin të di, si pas dini që e du në fejën Allahu Gjelleshanu wa Gjelle Gjelalu, do të dhëtë kete probleme. Në tregon një babë, një familje, thotë ja kam dhonë qikën me Kur'an, me shami e me mantilë, dhe pastaj e kanë shku në Zvicër, Zvicër ja kanë ek mantilin, e kanë shtin leviskat ngushta, edhe se kanë lon as Kur'an me ledzu. Kjo është ngjarje në vendin tonë. Mbrëm të nërë, ja kanë bu kurthën,
e kanë dojt me një qanë në këtu në vendin tuan, ja kanë prish letra në Zvicër që kjo mos t'i dënojë dhe t'mare pare. Dhe e kanë randu vajzën në pësi që i kishtu ka smuë. Apeshe? Apeshe që zgjedhët sa problem është mu zgjedhë problemi kur s'ka Kur'an dhe sunet. Si kur se ki ta di kësa i djallë është pjanic, a i tjetri drogirash, a i tjetri martot me burra, atër kisja ipke, po këti si i ka interesu se kush është. Se sot është një dukuri e këshir a ka pare, a ka staf, a është i heshëm, a i merë vejat lat, dhe a ka pun. A ka pun, punën, mirë është e japja. A ka pun, nuk intereson a ka din dhe moral, a ka tërbije dhe a ka edukat. Për para plesht kër i kanë martu vajzat e tyre, edhe djemë, ja kanë vetë gjinsin kush është. A është bi shpioni, a është bi hajduti, a është bi trathari, a bi... E kanë këshirë shumë detalisht, edhe dajtë e kanë këshirë kush i ka. E sot nuk këshirë, sot e shë e shmesijat e në internet, trap, një slik, printoje, qikte, hajtë edhe sot dëllë shë që të nuth, ishkon ma abeti, e mërë të shpija, të qanë, pas taj e përzen, pas taj vinë belaja. Për këtë Allah së të ndërshëm problemet janë maherët, thot një njëri, vallahi, kam dëshirë, që unë t'i japi pasurin, krejt që ka kam, biznismen shumë pare, thot vesh një ditë jetë e lumë tërë që i ka eme, thot si ka punët mirë me burin e vetë, vesh një ditë t'a shot që i këtë eme e palot nësi, vesh një ditë t'a shot gëzume, fa i kujtë është, fa ishtë i babës, pse, se sot baba thot pe do baga hu, që ka t'i bajnë, e do që i ka, që ka mi bon, edhe thot mami përjapi, a i qiti thot une e përjemori, aga oq, pak son të rezika, dini, kafe, asfalet, speve mbulesën, po si të martuana e dretoj une. A, bon vakish të rmoshti, ka mundësi, zdijet, se ashtë problem, ja ti e dreton ka hajri, ja ajo dreton ka hajri, ja ti e dreton ka shjeri, ja ajo dreton ka shjeri, njona prej të dijave, nuk ka mundësi, e shumë njërëz janë bashkru këtu, hajtë se premesuana pas martesë, kanë vazhdu në tonë ndoshta edhe kanë shafu halo ma shumë. Lov janë, thot dikush për unë smuj bese kam e vlat, bese një aprishi qefin. Unë po të thamë kështu, a ki e vlat? Thot po. A ki e lumuzin? Kër, a ki e? Thot po. Djali jo të zdi me vozit. Apo? Edhe ti do të marish, ta mësësht vozitje. A? Edhe ku e qonë djalin të në maspari me vozit? Në autoban? Apo në i parking? Ku e qonë se jefte? Eshti në shkup? Ka bitë pazari ku po të kalaballok? Jo, qëtë dikun qash në i livad dhe emsan. E mirë, kur ta qesh në autoban, se jefte. Edhe e shesa i sa vuzitën, nërë në djavë, nërë të majti i kënë kjeri. A e letë vuzitje djali, apo qka i thotë? Thotë zribbe, se alo su pa e bo shofer. Hipën ki, pse hipën? Thotë se djali e më pobon sudare, po mitet e po mësakatot e mushknia e më ashtë. Mashallah, mushknia jote për një kërë të dhim ka. Paramendaje që ka me që jetë, bëmë vaki Allah jetë ju mërë 20 vete, 30 vete. Qish ka me konë halë i asaj? Qish ka me konë halë i asaj? Kështu duhet të adishti, të duesh e vladin tanë. Jo ashtë dashuri të verbët që nuk din. Allah së të ndërshëm. E treta ashtë që duhet me ditë si cili hakin e vetë. Si cili hakin e vetë. Problemi për muzjetë duhet të adit. Burri ku i ka kufin, gruja ku i ka kufin, djali ku i ka kufin. Kretë si cili duhet të adin ku i ka kufin të vetë. Nëse mundon djali të aluje rolin e babës, ka dështuaj e familje. Nëse gruja mundon të aluje rolin e burit, ka dështuaj e. Të të lejnë se ta i e lothë, unë e për martorba për të në pazar. Aje për për pazarin. Dë thotë, e kjo e lunë rolin e burit. E atër burit i vjen i natë dikurim të e këtë, edhe aj qa përdisët. E pas të i vjen problemi dhe nuk ka zgjedhje. Duhet të adin si cili rendin e vetë ku e ka. Nëse e din ku e ka rëndin e vetë, shumë kolaj zgjedhët problemi në familjet. Për këtë sot ka shumë problemi. Numbri i shkorrizimit, i dajtë, mësë burë prej grujë, Kosovë, Macedoni, Shqipëri, është jasë zakonshëm, shumë dy vite e fundit. është jasë zakonshëm, i quditëshëm. Pse? Se nuk kanë mundësi të gjenë gjuhë përbashkë dhe zdinë si të zgjedhin problemet. E pensta është për me zgjedhë problemin tonë, duhet të kuptojmë se kush i ka frenat në dorë në shpi. Allah thot në Kur'an, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Burrat janë përgjecës për gratë. Burrat janë përgjecës për gratë. Kështu thot Allah xhallahu xhelaluhu në Kur'an.
Dhom, jo vesh për djecë me i qu buk, me i qu speca, me i qu domate, me i qu kompira, jo, jo, me shkullu, me ablejsh ta shëfetore dhe lapsin, jo, jo, ti për djecë je për dunjo dhe për dim. Tu dija, je ti për djecëje, si ke qef me ablej gjallit dhe vajzës shantat dhe lapsat sot për shkoll, e je për djecë si gjallin ta qesh namazin ta falje. Je për djetë që i vajzën të ambushish menden mbulesën të avene. Je për djetë që ti të ndalish prej të keqës. Nuk je ti për djetë valavesh torbat bazar mi ambajt. Jo, po du t'jesh për djetë në gjdo sand, se për ndryshe keme dështu dhe nuk ka mundësi ti të vish në zgjedhjen e problemit me familjen tënde, me fëmin tuj. Për këtë Allah të ndërshëm, zgjedhja ashtë duhet me pas për djetësin. Kush e ka përgjithsin? Këtë në mësëj Allahu gjëllë shanu hum vë gjëllë gjëlalu. Pastaj, duhet me ditë rolin që e lujmë. Edukata, është që të ndronë rolin gjithë. Sidomos nona. Nëse nona e lunë rolin e vetë me fmintë, dje se kolaj zgjedhët problemi. Qysh? Nona, lunë rol të çuditshëm mes fmive dhe babës. Nona mes fmive dhe babës janë si këto telat e struje, si kini pa me uzulir ato silon këtë shpaluat. I lidh nër ato mavi me mavi, ja qëtë një copë uzulir, apo? Pas ta ja të zivin me zivin një copë uzulir, apo? Tona të verdin me dhe një uzulir, pse? Pse uzulir me dhune? Pse nuk një gjithë krejtë këtë për një rendi? Pse si një gjithë krejtë? Ma kolaj, ma pak uzulir, a gjojnë e në ma shpejt. Po ato gërgjin dhe marën spoj. Marën spoj dhe shkallët shpija. Baba është nervos se babë. Fëmija si fëmi i ri ka që frajt botë kolar, a i ka që të botë kolar, baba s'ka që i fëki ngre zonin, a i se mendon se baba një dhënan, e në baba i mëshon të të ndri ngre në zonat, a i kisa botë hazër, vjen u zeliri, jo natë me nëndshmuj, për kundrazi, me ndëru gruën, vjen thot, ka dalo njeri, që ka jetëm, për ki ala e gjamoj, ala jeshil, ki ala me ndon që ka fluturon hahat, ha? A i ndalët, thot e vladijat, të në i thot, qish mërë kuj kemen ti? A e di se babi kema, a i thot babës kështo? E menqme, kur ashtë? Kur te e të dhëtë, a e që shta bojnë, a? Folë ti mund që fëmija që shta këthejnë ti. Kjo nuk banë, kjo e kalë fitilin, të aprish familjen. Dë gjënje për një gru e ndërshme, hafizje Kur'anit, qishe e ka duku e vladin e vetë. Kjo njërë për a 50 viteve. Tregon, këtë njëri ki është, në ka tregu vetë s'ki djali që ka gjallë. Ta është i ka 50, Allahim dështë në 60 i ka. Thëtë kur jam koni vogël e kina pas një radi. Radien me pas në dhëmë të katë arabe në Arabinë Saudiko kongë si krimi madhë. Krim, musibet për para. Ta është më kanë hije me satelite, me qamete, me krejtë. Për voli për burat ma herëshem sa e kanë dash dinin Allahot. E thëtë kur ka marrë vesh bëbajem atë radionin, atë radin ka marrë e ka thije. E ka gjetë, se ato i fqenë, ka të një, sigur ato të rritë kur pinduan, që shkujnë i fqenë ato shtekat e cigarës, paqetat, na i qashë, po tu pas trua dhe të shpia e zonë na i herë, e zonë. Edo kje ka zonë dhe e ka thije, pas i e ka thije, kur e ka marrë vesh, i fmi i vogël, kur e ka thije, atëhem, ki fmi, Allah, së të ndërshëm, ka nisë me kajtë dhe ka nisë mu beladis para në nëzve. Nona e ti e dëvoç me hafëzi Kuranit, edukat, sielje. Pasaj kërja nisë me kajtë dhe nisë me shajtë bëbën e vetë këfëmija, nisë me folë keqë, edhe e këshirë nëna vetë, e këshirë a i së pëndalët. Pas i ndalët, thotë, o birë janë, shkoni merë 10 rialë, si 10 miliardë, thotë. Thotë, mba që baba kona qa që i keqë, zbojnë ka, që 10 rialë shkona e gjini babë në pazarë, bere në vetë në babës tëndë. Thotë, i nonë, baba s'gjetë pazarë. Shiko, fëmi, baba s'gjetë pazarë. Si baba jonë s'ka, pëse folë kesh për babën tanë? Pëse hidronë babën tanë? S'ka konë prezent baba, pëse kështu? Teri sa e fëmija thot prej atëherë, si fëmi, teri sa kam jetu unë dhe baba jem kur fjallin si ja kam këthi. Nona e mirë, këtë e do gjove këtë rast dhe dësha me praktiku të një fëmi. Isha musafir dikun, edhe i fëmija zumë u pra, a i baba i vetë të qupë pak me ndolat. Edhe unë e për i tham ka dalë, ta shtë tja, s'pëjdo babën tënda, hajde, qëllja dherën, përzin jashtë shpijës, s'pëpojnë ka ki. Jo, tha i, baba jem është i mirë, ta që për kome e kapi. Edhe dhe është, subhanallah, qishë duhet me punu me fëmin interesat? Për këtë, subhanallah, duhet edukata, është nivel nëse donë me zgjedhë problemi, po ki problem zgjedhët, preja soj gruhet dëvoqme dhe ati burë që është i dëvoqme.
6 është vëllazë të ndershëm për me u zgjedh problemi duhet me këshir haram makina në shtëpi. Gjunahe. Nëse ka gjunahe në shtëpi, se disa mundu me zgjedh problemin prap kallët. Për shembull si. Pse kur kallë në najzar neje, edhe dojna me shim shkojna i fugë në ujë. Pse i fugë në ujë, thonë mos kam bet në i gazë, në i prusht, pasaj tu në i prej vetës kallët. Ndezët për sëri. Edhe haramet janë kështu. Nëse qetësot një ka, për harami është ekziston brenda shtëpi, ai do të aktivizohet pas një kohe. Tregon një burrë dhe rigru thotë kishin problem se në mirëshin vesht. Thotë pastaj duke nejn, tha djali, tha unë e di ku është problemi, mos u përlafni. Tha ha, tha një maic që e kina blejnë pazar, e kina nalta që entra ka një slik një artistit, këngëtarit. Tha kina shku, i kina praktu tjeshat dhe i kina gjet dhe i kina shkoq atë maic dhe i kina gjyt dhe mos kina pas probleme në shpajën tonë. Paramendo ai maic ka pas probleme. Paramendo në slikat ka 30 cm që i kina gjetë murë. Paramendo ato putat, zojqët, elefantat, luanat, tigrat, qente, macat, majmunat, prej gipsi plot nga për rafta. Pas dhe i dhota ka hoqa për në ma frigjali si për trishtan. Për ka mës me trishtu, ketë kopshtin zolosh gjikja ke prumë rejnda ndodhë. Këtë gjonë të egra ja ke rëndit ati, për papaj trishtohet, trishtohet, për këtë subhanë Allah, një me katë, a peshe, nuk janë ka në trahacëm, para me ndo kur s'falen ajo familje, to janë që pëfalen që kam pas probleme, para me ndo ato që s'falen hiqë, dhe nuk ka shpinë e tyre kuran, aspan, nuk botë ma abeti dinit Allahot, kur njëherë, që shmendon me koni rahacëm, nuk ka mundësi as njëherë, shtatë, ashtë për me ditë, me zgjedh problemin, duhet të kesh politik, të ne thonë politik. Jo politik, po thuj urtësi. Urtësi. Duhet me ditë situatën, qështë të zgjidhish atë problem. Qështë të tjecojsh atë problem. E ketë nuk mundet për vetë se ai që ka din dhe ka edukat dhe ka moral e zgjedh problemin. E zgjedh me fjalë të mira dhe të buta. Kur t'jesh nervos, një, kjo është. Kur t'jesh nervos, mos merë qëndrim. Kur t'jesh nervos, mos merë qëndrim. Unë ja bëj kështu, se t'ka i dhnu e pas taj, hajtë kthej prapa qatë fjallë që ma thove. Hajtë kthej prapa. Ktheje, s'mujsh ta kthejsh. Për këtë që të so, mbaje më lejafin, mos e nëzër fjallën e fundit të parës, se është problem ta kthejsh. Tregon një person, tha u i dhnu me gruën, edhe në tha, te jeshat të më qështën në najme. Ka dalë me i gru, se sërë puna, në të rinë që këtë regje. Tha unë që shupët tha, mos e i thiri vlasnit e minë telefon. Hajde belaja tjetër, shash. Mazala me që dojtë në e familje, bela gjiva, Allah, i rinë të rejnë që ashtë isin. Që shumë ka ndohë diku, i rrujnë a zotë, Allah, mësë së pravavë kanë. Krisora buri menë që ti devatë shumë, të toj gru, a pëngon vetëm pak, të të zdu me ngu, të pëngon veshë një vjallë, zdu, dikur thot, a bën kështu, unë një se kur të vinë prej pune, unë e kam e të qu vetë të baba jëtë dhe mo e ndërprejt nga jetën tonë. Një se kur të vinë prej pune, u kri, besën, thot, a me besën po. Thot, a i shkru i shkru, që kemi më qu, thot, vallaj, billaj të shoj, ani, ki shkon punë, një nata, problem, një gjatë natës, dhe, ndrën du njoj, jesë për ndrën ka një gru edhe një burë. Kresora, kur vjen njësër, thot, kur hinë shpi, për njërën e pasullit, njërën e psupës, diqka e rashisht, po vjen shpi. Tha është pa aron mjegla, tu pa ngrojt svashi dhe bumbullima. Mirë se tua, ta qelë. Kur hinë aja po përgjite, po ndreqe, se thashtë tronë. Tha është gru, tha ha, erdhe, bëni teshat hazër se fjallën ta kanë dhonë. Jo, së takë thurulla, bëhët kjo. Tho, qisha bëhët, pronë problemi, unë besën ta kanë dhonë. Jo, tha janë isi me qajtë. Dhe valoj kam gabu. A peshe, ti kish more dhe ki mend të asoj, që ka ishbo? Ishbo të lashe madhe. Kjo është urtësia, që kur t'jesh nervës, kur mëse që t'fjallë në fundit të parës. Se jetë pa gru në tona. Ska, dhe për këtë subhanallah, jetë pa gru, jetë pa shok, jetë pa pun, jetë, ja të shjevit një fjallë, ma vajtë përzet, që atë punë e godemi në shkrizat, ajtë s'ka se punës për hjecën, pa tjetër në i punëtor me lëshue. Për këtë subhanallah, duhet me pas urtësi. E teta ashtë, dhe të të mbarojmë se ku am duket pa kalue, e teta ashtë që duhet me respektue njonin tjetrin për me pas, me zgjedh problemet dhe shkur të të cjeki, e nanta ashtë me pas friga Allah në Dhulgjelal për me zgjedh problemin, e dheta ashtë me i eduku fmin që fmin kuptojnë dhe din të zgjedhish, dhe e dhimdheta ashtë
që me i kontrollu familjan, jo me e shpionu, por me e kontrollu, se shpionazh dhe kontrollimi kanë dallim. E dimlejt është me pas hajbet, mos më ulqu shumë, po të kesh një kufin, as me smekon teja për me i kalu kufin, po as me kon me bo hajgarë është do kush me ti, po me kon mesatar. E tremlejta me kon i drejt mes fëmijëve, se fëmijët pastaj gjelezojnë mes veti. Dhe e katërmlejta është me umar me gabime tona, jo me tjere, dhe kur të mirë me qa ibn Hakim, qa ibn Hakim, ti ke gabu, thuj ma bon halal, vëllaj se gabova, jo unë e zgaboj dhe unë jam i drejt, jo, edhe e fund të ashtë, mos kesh nga për gabimet e huja, qysh, për shemë, a, gjali filoni, që bo, tjenë të mitë, e ti shka i bajnë, jo sa Allah të sprovon të tujtë, për lutë Allah në dhulgjera, dhe o zot, u dzoja ati, dhe atë, dhe mosëm sprovo, mosëm sprovo mumë dhe fëmijën të mi. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu e Gjelal që Allahut në jopë urci dhe dituri dhe të mira si t'i zgjedhë problemet në shtëpia tona. Lusëm Allahun që Allahut t'i zgjedhë gjithë problemet e muslimanve që kanë në shtëpia tona. Lusëm Allahun Dhulgjelal që inshallah në shtëpia besimtarë e muslima mos të kete kësë loj probleme. Lusëm Allahun Dhulgjelal që Allahut në fali më katët tona në gjënëtën firdos në bashkan ku kina qëlluash prej Allahut, ku kam nga buash prej me dhe prej shejtanit. Allah ish problem për kohën që kini ndajt dhe për sabrin që e bojni. Lusëm Allahun Dhulgjelal që Allahu inshallah në pranon agjerimin. Wassalamu alaikum ورحمة الله والليل والنجوى ونور الله والتقوى أنا والليل والنجوى ونور الله والتقوى يبيت الذكر يطعمني ويسقيني فما أروى أيشبع من عجائبه أيروى من غرائبه أيشبع من عجائبه أيروى من غرائبه فقل للمؤمنين به لقد نلتم به شهوة فقل للمؤمنين به لقد نلتم به سبحان الله والحمد لله ولا الحمد لله.